Nxënësit e shkollave të mesme nga familjet me rrezik social do të mund të aplikojnë për marrje të kompenzimit të kushtuar financiar me vlerë prej 12.000 denarësh. Ministri i Punës dhe Politikës Sociale Dime Spasov në konferencën për shtyp informoi se thirrja publike tashmë është shpallur dhe se mund të konkurrojnë nxënësit të shkollave të mesme, të cilët rregullisht ndjekin mësim dhe vijnë nga familje që marrin asistencë sociale. Të gjithë të interesuarit nevojitet të aplikojnë në qendrat për punë sociale deri më 30 shtator. Parashikohet që kjo e drejtë në të hollat realizohet në mënyrë kuartale me pagesë të mbështetjes financiare të nënave të këtyre fëmijëve. Të gjithë ata të cilët rregullisht ndjekin mësimin, respektivisht marrin pjesë në 85% të orëve mësimore, do të marrin ndihmë shtesë financiare, theksoi ministri Spasov. Për këtë qëllim këtë vit janë dhënë 72 milion denar dhe planifikohet që financiarisht të mbështeten rreth 6000 fëmijë. Programi për mbështetje financiare për këtë kategori nxënësish realizohet nga viti shkollor 2010-2011 dhe deri më tani janë investuar gjithsesi 409 milion denar ose janë mbështetur financiarisht rreth 46.000 shfrytëzues.